Gati. O eri ola. O eri ola. Po hajde mo se të bjerë gongu. Si mund t'jen ta njërës shumë, më vë. Bjullë dhe dherë në eri ola. Po hajde, a gjon gati. Po mos t'vi morë qa problemi ko, hajde se tha gati. Rrim këtu. Qa rrim dy orat e këtë? A do flini gjumë ju dy? Ka do shtrije mund. E po i ka pra. Po fjetë të gjumë, qa do bëjmë? Nes po flemë me i kësa gjumë. Qa do bëjmë po flemë? Nes do flemë, mësë do flemë. Unë do numëroj. Ik, vazhdo të shi, bë qa dush. Rri aty, si shqit tani. Në shqit. O e rëjolla, ngejtësa. Jo, nuk ngejtësa. Po... Mos fliull. do flej dhe vetë pak. Ta një zdia lejojt me afru cigaret. Nëse bete ju li t'lutem. Të ludhem. Edhe ne si kur do rrim të torë ndërka të një orë e gjysë. Juli po numëron, prandaj të thotë mos është. Prandaj po i them nuk bëhet. Jeta si të numëroj gjitha ato minute. Kot fare Julo, me amëndi zemë. Të do avantajin e burë. Gabon më pak nëse e bën me amëndi, e se sa kështu. Po pra. Bë.
se i bie të rrishi 100 minuta pa fol, kur mund të flasësh edhe atë gjysor që ke numru, putohesh nga biseda edhe ngel. Po me qenë se ishte ditën e mërkur, mund tjetë edhe nëjë avantaj për ditë nëjë informacion për vetën. Ndo një gjë. Përderisa së është avantaj prime, i zbesoj se ka të bëj për nominime dhe këta. Dizja. Mund të pushoj